Kime gati? Okej, fillojmë. Përshëndetje, ju faleminderit shumë që jeni prezent këtu. Unë jam Flutur Akusari, jam këshilltare ligjore në Qendrën Evropiane për Liri të Shtypjes dhe të Medias dhe kam kënaqësinë që të moderoj sot konferencën për shtyp të prokurores Maria Bamje në lidhje me rastin e saj të sinjalizimit në EULEX. Unë jam këtu për shkak se Qendra Evropiane për Liri të Shtypjes dhe Medias ka ofruar ndihmë juridike për prokuroren dhe kemi kënaqësinë që sot të ndajmë me juve informacione rreth rastit të saj gjyqësor dhe epilogut pozitiv. Paraprakisht shumë shkurtimisht, zonja prokurore do të flet në gjuhën angleze, bashkë me mua është edhe Fatime Buzolli, e cila është juriste dhe ka punuar dhe në EULEX, në të njëjtën kohë kur ka punuar edhe prokurore Bamje. Ajo është ndër personat më të besuar të prokurorës, e cila ka qëndruar krahas saj gjatë kësaj dekade. Është këtu sot për të na ndihmuar në përkthem, po mbi të gjitha është këtu sot për të dëshmuar se në çfarë ka kaluar zonja Bamje gjatë kohës pasi që kishin dalë informacionet lidhur me dyshimet për korrupsion në EULEX. Shumë shkurtimisht, po propozojmë që fillimisht zonja prokurore të prezantojnë informacionet që ka për të ndarë me neve, pastaj do të flet Fatimia dhe në fund do të kemi mundësi që të shtroni pyetje. Më lejoni të them në emër qendrës që ky është rasti më i madh i sinjalizimit në historinë e re të Kosovës. Na vjen mirë që më në fund ka një epilog që është në mbështetje të zonjës prokurore, por na vjen shumë keq që është dashur 10 vite kohë që ky rast të përfundoj. Shpresojmë shumë që zonja prokurore do të jetë në gjendje që të jetë një jetë të qetë pas këtij rasti dhe ne do të vazhdojmë ta mbështesim sa herë që kjo ka nevojë. Maria, welcome to Kosovo. Congratulations. Thank you. The floor is yours. Thank you very much, and I'm very honored to be back here. Jam shumë e nderuar që të jem prezente këtu. Before I begin, I want to thank all the media in Kosovo who supported me back when this case initially blew up in the media. Para se të fillojmë, dëshiroj që t'i falenderoj të gjitha mediat në Kosovë, të cilët më kanë mbështetur kur rasti domethënë shpërtheu në Kosovë qysh në fillim. All the kind people who kept me going in my fight for justice by sending me kind messages on Facebook. Të gjithë njerëzit e mirë të cilët më mbështetën gjatë gjithë kohës, domethënë përmes rrjetit social Facebook, duke më dërguar mesazhe për punën që kam bërë. And to the ECMPF, the European Centre for Media Freedom, and who assisted me both financially and gave me support during my long and hard journey, and to all the other whistleblowing organizations. Dhe po ashtu organizatën Qendrën për të drejtat dhe mbrojtjen e lirive për media, në të cilën është Flutura, të cilët më mbështeten financiarisht dhe vazhduan të më mbështesin, po ashtu edhe organizatave tjera të cilët i mbështesin sinjalizuesit. Before I start to tell you my story, I just want to say I won't be speaking about other matters in this conference. Para se të fillojmë, unë dëshiroj që t'ju bëjmë dije se nuk dua që të diskutojmë për çështje tjera në këtë konferencë. This is just about me, but later on I'm happy to speak about other matters. Kjo konferencë, domethënë është vetëm për mua, por më vonë, nëse dëshironi, unë mund të diskutoj edhe për çështje të tjera. Some of you look quite young and you might not remember what happened back in 2014, so I will go through the history a little bit. I shoh se disa prej jush janë të rinj dhe ndoshta nuk ju kujtohet se çfarë ka ndodhur, domethënë prej 10 vite më parë, kështu që do të filloj pak të flas për historinë. I was a prosecutor in the UK. Unë kam qenë një prokurore në Britaninë e Bashkuar. With over 30 years experience. Me 30 vite përvojë pune.
I wanted international law experience, and that is why I came to Kosovo. Unë kam pasur përvojë ndërkombëtare, ligjore, ndërkombëtare dhe për atë arsye unë erdha në Kosovë. I believed in the UN Charter, in the Convention of Human Rights, and felt I could make a contribution. Unë plotësova domethënë atë artikullin e UN-it dhe erdha në Kosovë, kushtet domethënë të cilat ishin përcaktuar sipas UN-it dhe erdha në Kosovë që të jap kontributin tim. I had a very good track record of over 90% of winning cases in Kosovo. Unë kam pasur domethënë një rekord të mirë të rasteve të cilat I kanë fituar më shumë se 98% të rasteve. I dealt with some of the most high-profile cases prosecuted within the SPRK. Jam marrë me raste të profilit të lartë, të cilat domethënë I kam përndjekur gjatë kohës sa kam punuar në Prokurorinë Speciale të Republikës së Kosovës. I dealt with the Clinton bombing case, and that was the first hint that I had that something might be wrong. There were rumors at that point and some media articles that an Italian judge, Mr. Flora, had taken bribes. Unë fillova domethënë me një rast të cili është shpërthimi I bombës në bulevardin Clinton. Me atë rast domethënë ne pata një indikacion dhe pastaj mediat kishin shkruar një artikull se gjyqtari Francesco Florit kishte marrë një rishfet, një shumë të madhe të parave. I ignored this at the time and just carried on doing my work. Unë e injorova këtë gjë dhe vazhdova që të kryej punën time. There was no concrete evidence at that point. Atëherë nuk kishte ndonjë dëshmi konkrete. And the two of the three defendants were convicted. 2 or 3. Two. Dhe 2 prej atyre të dyshuarve ishin dënuar. In any event, I just carried on doing my work, and my next assignment involved the Ministry of Health and Mr. Ilertolaj. Më tutje vazhdova që të kryej detyrat e mia dhe detyra tjetër ishte që të përndjeki ose kisha rastin e Ministrisë së Shëndetësisë dhe në atë rast ishte I dyshuari Ilertolaj. And this case had been initially dealt with by a colleague of mine, a German prosecutor. Ky rast së pari ishte domethënë një pjesë e një prokurori, një kolegu tim gjerman, I cili ai merrej me këtë rast. He left the mission and I got the time bomb. Ai kryti misionin, domethënë u largua nga misioni dhe unë posedova e mora rastin. I had lawful interceptions on the defendants and their intermediaries. Unë kam pasur domethënë përgjime të lehtëshme, të cilat përfshinin disa ndërhyrje. My German colleague had been intercepting for some time on their mainline phones, but nothing was being said. They obviously knew that those phones could be intercepted. Kolegu im gjerman domethënë I kishte përgjuar këtu, po nuk në për ato numrat të telefonave nuk kishte thënë diçka ose nuk kishte dëgjuar se ishte thënë për ato përgjime. I then discovered from an informant Pastaj unë zbulova nga një informator that Mr. Tolaj had a phone in prison, which he was not supposed to have. Se Ilertolaj e posedonte një telefon në burg, gjatë kohës kur ai ishte në burg dhe nuk duhet ta kishte atë telefon. I then started, I got a court order to intercept that line. Dhe unë e mora një urdhëresë të gjykatës që ta përgjigja atë telefon, atë numër të telefonit të cilin e posedonte Tolaj. And from these interceptions, it became apparent Dhe nga këto përgjime, domethënë u bë e dukshme that Judge Floret was meeting with intermediaries of Mr. Tolaj se gjyqtari Francesco
po takohej me ndërmjetësuesit e zotrit Ilir Tolaj, that there were meetings in Villa Garmia between Judge Florit, my boss, Yaroslava Novotna, dhe se kishte ndodhur një takim në Villa Gërmia mes gjyqtarit Francesco dhe shefes time, kryeprokurores Jaroslava Novotna. I won't go into detail of all the interceptions. There were over 200 relevant interceptions. Dhe unë ju shkova këtyre përgjimeve në detaje, të cilat ishin më shumë se 200 përgjime, edhe ato të gjitha ishin të rëndësishme. But the general import was that they were getting information about my case, about my experts. Por, do me thonë në përgjithësi, në ato përgjime, flitej se ata po I merrin informacione të rëndësishme në lidhje me vendimet. And they were trying to get the case to go away. Dhe se ata po mundoheshin që ta zhduknin këtë rast. They wanted Judge Florit to give them guarantees. Ata dëshironin që gjyqtari Florit që t'ju garantoj atyre. And if he could guarantee absolutely that Tolaj would be released and the case dismissed, Dhe nëse ai do të garantonte, atëherë Ilir Tolaj do të lirohej dhe rasti do të pushohej. what could they do for him? Çfarë kanë mundur ata të bëjnë për të? And there were conversations about find out what he wants, if we can afford it, F it. So the clear import was that they were trying to pay to escape justice. Dhe më thënë, shihej qartë se ata po mundoheshin që të paguajnë në mënyrë që t'i ikin drejtësisë. They were trying to contact Mr. Demanic's security advisor, a Frenchman called... Ata po mundoheshin që të kontaktojnë njërin prej asistentëve të sigurisë të shefit të misionit zotri Demarnak në atë kohë. And they had a powerful political ally Dhe ata kishin një aleancë kështu të fuqishme politike within the Kosovo government, në qeverinë e Kosovës. and they referred to this person throughout the intercepts as the man from Kaltrina. Dhe ata në këto përgjime po I referoheshin këtij politikanit të fuqishëm si personi nga Kaltrina. I got worried and went to see the British contingent leader, Une u brengosa për këtë gjë dhe shkova që të takoj koordinatorin ton, with 2 leverage files of the interceptions, dhe me thonë me 2 dosje të përgjimeve. and basically he didn't want to look at the interceptions, he didn't want to read the interceptions. Thjesht, ai nuk dëshiroj që t'i shoh këto përgjime, që t'i lexoj këto përgjime. And his advice to me was, if I were you, I would turn a blind eye. You don't have enough. Dhe thjesht ai më drejtua mua dhe më tha, nëse po të isha si ti, une do t'i mbyllja syt dhe nuk do të ktheja kokën mbrapa. I have never said, ever, that Judge Florit was guilty, nor have I said that Yaroslava Novotna was guilty. Unë asnjëherë nuk e kam përmendur se gjyqtari Florit ishte fajtor dhe asnjëherë nuk e kam përmendur se Jaroslava Novotna ishte fajtore. My case was that there is a grounded suspicion that something is not right here and it needs investigating. Çështja ime ishte se kishte dyshim të bazuar mirë se diçka nuk kishte në rregull, nuk shkonte në rregull dhe se duhej të bëheshin hetime. I then went to my boss, who was the head of SPERC, Sine Gjateston.
Unë pastaj shkova të takoj shefën time, cila ishte Sine Justensen në atë kohë. who was a very competent and good lawyer. Ajo ishte mjaft kompetente dhe ishte një juriste e mirë. And as soon as she found out what was going on, Posa e kuptoj se çfarë është duke ndodhur, this has to be reported. ajo më tha se kjo duhet të raportohet. And she helped me to report it. She set up a meeting between me and Mr. Bonfigli, who was the head of justice. Ajo më ndihmoi që të raportoja këtë gjë dhe ajo caktoi një takim me shefin e drejtësisë, i cili në atë kohë ishte zotri Bonfigli. I wrote a full report on my findings on the interceptions. Unë e shkrova një raport të plot në lidhje me gjetjet e mia, në lidhje me përgjimet, And I gave that report not only to Mr. Bonfigli, unë ja dhash atë raport jo vetëm zotrit Bonfigli, but to Demanak, the head of mission, edhe shefit të misionit, zotrit Demarnak, and to Andrew Sparks, who was the British deputy head of mission. dhe zotrit Andrew Sparks, Andy Sparks, i cili në atë kohë ishte zëvendës shefi misionit. Mr. Sparks was an ex-ambassador for Britain in the mission. Zotri Sparks, Andy Sparks, para kësaj ishte ish ambasador nga Mbretëria e Bashkuar. He was a wise and committed man. Ai ishte një njeri i zgjuar dhe i dedikuar, i përkushtuar. I didn't know this at the time, but he did try to get my allegations investigated. Unë në atë kohë nuk e dija, por ai ishte munduar që këto pretendimet e mia të hetohen, të zhvillon hetime për pretendimet e mia. But he was, I believe, he was overruled because he then left the mission. Por pastaj si dukej u bë shumë për të, edhe ai u largua nga misioni. I carried on doing my work thinking there was an internal investigation. Unë vazhdova punën time duke menduar se po zhvilloheshin hetimet. But there wasn't any investigation. Por në fakt nuk kishte asnjë hetim. My report had been buried. Raporti im ishte varrosur. I then started to face a backlash. My boss left, Unë pastaj the Danish fillova Sine, që të ballafaqohem me kundërshtar sepse shefja ime Sine Justensen u largua nga misioni. and Mr. Rattel, Jonathan Rattel, took over. Dhe zotri Jonathan Rattel, domethënë e mori detyrën sipër. I didn't know it at the time, but Yaroslava had dealt with his performance appraisal and upped his grading. Nuk e di se si, por Jaroslava Novotna ishte marrë me vlerësimin e tij të performancës dhe i kishte ngritur performancën e tij in order to help him get that position. në mënyrë që ai ta merr atë pozitë në prokurorinë speciale të Kosovës. And when I went to him with these allegations, Dhe unë kur shkova te ai me pretendimet e mia, his exact words to me were, I am not getting involved in that, that's way above my pay grade. ai më tha drejt, të më thonë, unë nuk do të përfshihem në këtë, sepse kjo shkon përtej pagesës ime, që unë paguhem për këtë. I then started getting mistreated in the office. Pas kësaj, unë fillova që të keq trajtohem në zyre, I was sidelined. më kam përjashtuar, My secure vehicle, which was given to me after there was a plan to put a bomb under my car, was withdrawn. vetura e sigurisë e cila më ishte caktuar mua kohë më parë për shkak të një tentimi të vendosjes së bombës për të më bërë dëm mua, domethënë ma larguan atë veturë. I had taken a young Kosovan student. I had lots of students
who'd come for work experience. Unë kisha shumë studentë të cilët ishin të interesuar që të vinë dhe të marrin përvojën e punës së tyre si jurist, dhe unë kisha shumë prej tyre. There was a plan at that time to have a formal program to enable students to get work experience within EULEX. Dhe në atë kohë bëhej planifikimi që të bëj formale dhe të mirën student të rinj të cilët dëshirojnë që të bëjnë përvojë pune brenda në EULEX. I'd been doing this for years. Unë e kam bërë këtë me vite të tëra. Jonathan Rattel phoned me up shouting at me to get her out of the office. Jonathan Rattel në një rast më telefonoi dhe më tha që ta largoj një studente që e kisha në zyre. And I couldn't understand why. Unë nuk e kuptoja pse. Then the next thing I knew, I knew something was seriously wrong. I'd been to the UK, I'd spoken to the Foreign Office. E disha se diçka nuk është në rregull. Unë isha në Mbretërinë e Bashkuar dhe bisedova me zyrën e cila është për punë të jashtme. And they said the person I spoke to said he would take it up the chain of command. Personi me të cilin bisedova më tha se do ta ngris lart sipas zinxhirit komandues. And that I should speak to the embassy. Dhe se unë duhet të flas me ambasadën. As soon as I came back, I was subjected to an investigation for having the student in the office. Po sa u ktheva unë nga Mbretëria e Bashkuar, ata më kishin vënë në nënhetim me mua sepse unë e kisha marrë një studente për praktik në zyrën time. And for a parking violation. Dhe për një shkelje të parkimit, parkimit të veturës. I'd left my car outside my house overnight when I was sick. Unë parkova veturën time para shtëpis, jo në obër, para shtëpis, sepse isha e sëmur. No one was inconvenienced. It was not against the law to park in there. Askush nuk e dinte se është kundërligjshme që të parkohet vetura jashtë. This was outside K4, which is covered by CCTV. Dhe kjo ishte shtëpia ishte para bazës së KFOR-it, e cila mbulohet me kamerat të KFOR-it për rreth. Everybody else within the mission for a first offence would get told, don't do it again, be careful, look after mission assets. Të tjerët, të cilën e kishën bërë të njëjtin gabim ose kishin vepruar njëjtë, do ta merrnin keni kujdes, si një lloj vërejtje, mos e lëni veturën jashtë, duhet që ti mbroni, asetet e EULEX-it. And then I discovered that Yaroslava had signed off on this investigation. Pastaj e kuptova se Jaroslava I kishte nisur këto hetime. And I spent a long time fighting the manner in which EULEX investigated. I was not told the full extent of the charges against me. Dhe unë mu dash një kohë e gjatë që të kuptoj në lidhje me këto hetime, nuk më kishin treguar. I was not shown the evidence. Akuzat për të cilat unë isha në hetime, nuk më treguan dëshmit. I was not allowed to, the only thing I could do was make a statement, but I couldn't cross-examine witnesses, I basically couldn't fight the investigation. Nuk mund ti atakoj ose ti merja në pyetje dëshmitarët, thjesht nuk mund të dëja asnjë gjë për këto hetime. I fought all my life for human rights issues, and I couldn't believe that this organization was behaving like this. Unë të jetën kam luftuar për të drejtat e njeriut dhe nuk mund të besoja se kjo organizat merrej me këto çështje në këtë mënyrë. I went again to the embassy and they ignored me and said they could not get involved. Prap shkova në ambasadë dhe ata më injoruan. Prap më thanë se nuk mund të përfshihen. A lot more happened, but
to cut a long story short, Shumë gjëra tjera ka ndodhur, por unë duhet ta shkurtoj pak. I went to the embassy again because Yaroslava Novotna was on a panel to decide my future within the mission and whether I should keep my job. Unë prap shkova në ambasadë sepse e kishin vendosur Jaroslava Novotna në panel që të vendoste për punën time nëse duhet të vazhdoja apo jo. I was upset because she put me at the bottom of the list knowing that the British would send me home. Isha e befasuar edhe e shqetësuar sepse ajo më kishte vendosur në fund të listës të prokurorëve për arsye se ajo e dinte se ambasada ose zyra për Mbretërisë së Bashkuar do të më dërgonte mua në shtëpi. Again, the embassy did nothing. Prap ambasada nuk bëri asgjë. And the head of mission agreed that what happened to me was not right, and they said they would do an external exercise. Dhe shefi misionit u pajtua se ajo që më kishin bërë nuk ishte e drejtë dhe pasaj vendosën që të bëjnë një But again, praktik tjetër. they set up a special panel for me, Ata e caktuan një panel të veçantë për mua and you need to remember these names. dhe ju duhet t'i mbani me këta emra. Andrew Hughes, Andrew Hughes, who had sat on my disciplinary for the parking investigation, I cili ishte po ashtu në panelin disciplinor për hetime të parkimit të veturës. Danilo Cacciarelli, who had raided or was going to raid the offices of Mike Rawlinson and Heike Wendoff. Danilo Ceccarelli, një prokuror tjetër po ashtu I cili kishte bërë bastisje në zyret e shefit të inteligjencës Michael Rawlinson, who were both close to Yaroslava, të cilit po ashtu ishin të afërt, shumë të afërt me Jaroslavën, and a man called Alexis Hupin. dhe personi I quajtur Alexis Hupin, I was nga Brukseli. treated with abject hostility during that interview. Gjatë asaj interviste jam trajtuar në mënyrë armiqësore. I had already complained that some of the British prosecutors did not meet the basic standards. Unë tashmë pak më herët isha ankuar se disa nga prokurorët britanesë që ishin aty nuk I arrinin kriteret të cilat ishin të përcaktuara për prokuror. They had no previous prosecution experience and the law required 5 years full-time experience. Ata nuk e kishin përvojën e duhur për prokuror, e cili kriter do me thonë kërkon përvojë 5 vjeçare. The system in England was different, but I won't go into that. Sistemin I drejtësisë në Angli është pak më ndryshe, por nuk do të hyj në detaje. Vetëm kriteri vetëm ishte që ata nuk e përmbushin 5 vite përvojë pune si prokuror. I was asked questions, how do I ensure my loyalty to my colleagues? Because I had made complaints that they were not qualified. Edhe çështja ishte si unë do të isha besnike ndaj kolegëve të mi, kur unë isha ankuar për ta të cilët nuk e përmbushin përvojën e duhur. I later discovered that the British Embassy was being fed by a woman called Catherine Fearon and Jonathan Rattell, and basically being told to ignore me and that I was crazy. Më vonë, do të thonë e kuptova se misioni thjesht po ushqeshin ose po merrnin informacione nga Catherine Fearon dhe Jonathan Rattell se thjesht isha e çmendur. I then was ready to go home, and the next thing I knew, I was suspended. I didn't know why. Dhe hapi tjetër, do me thonë ishte se unë isha e gatshme, pas intervistave, pas të gjitha, që të shkoj në shtëpi, të kthehem në shtëpi, por nuk e di
si për njëherë më suspenduan. I had been accused of, found out later, of leaking a personal letter of mine which I had written. Më vonë, unë e kuptova kënë se unë pas kam rrjedhur një letër ose dokument të cilin unë e kam shkruar To co-editore. Gazetës koeditore. I'd never met the journalist. Unë asnjëherë nuk e kam takuar atë gazetar më parë. I'd never leaked anything. Dhe asnjëherë nuk kam rrjedhur asnjë informacion. But Catherine Fearon decided as soon as she got his questions that I was the leak. Por Catherine Fearon kishte vendosur akoma pa bërë pyetje ose pa bërë asnjë gjë se unë isha personi e cila kishte rrjedhur këtë informacion. Without asking or interviewing him or making any further inquiry. She did this within half an hour of getting the questions. Kjo vendosi këtë brenda gjysore, domethënë pa biseduar me gazetarin, pa e marrë në pyetje, pa i bërë hetimet, e vendosi brenda gjysore se unë isha personi. I then did what I was perfectly entitled in law to do, which was to go public. Pastaj, sipas ligjit, unë e kuptova se kam të drejtë që të dalë në mënyrë publike. Which I did. Të cilën gjë edhe e kam bërë. It was a very hard decision, but I couldn't see any other way of getting my reputation back. Ka qenë shumë një vendim I vështirë, por nuk kam parë ndonjë zgjedhje tjetër që të mbroj reputacionin tim. The Italian head of mission, Mr. Miucci, was then mandated to stop the witch hunt against Italians because they had started an investigation into Floret. Mandati I shefit të misionit, zotri Meucci, në atë kohë, misioni I tij ishte që të ndalë luftimin ose gjyetin për shtrika, në një farë forme që kundër italianëve. He portrayed me in the media like a criminal. Ai më ka portretizuar mua në media si kriminale. Telling them that I was subject to criminal investigation. Duke thënë se unë ishta subjekt I hetimeve. He called me a racist. Më ka quajtur raciste. And he portrayed me as mad. Dhe ai poashtu më ka portretizuar si e çmendur. Catherine Fearon was giving secret briefings to the Guardian journalist Julian Borgia. Catherine Fearon poashtu I kishte jep informacione sekrete gazetarit Julian Borgia. Yeah, and she was secretly recording him. Dhe ajo në mënyrë të msheft e kishte incizuar atë. A lot of journalists were getting these negative briefings about me. Shumica e gazetarëve kishin marrë atë përshkrim të negativ në lidhje me mua. I then took action against EULEX and against the British government. Unë pastaj ndërmora veprime kundër EULEX-it dhe kundër Mbretërisë së Bashkuar. The British government were responsible for the actions of Catherine Fearon and Jonathan Rittell. Mbretëria e Bashkuar ishte përgjegjëse për veprimet që ishin ndërmarrë nga Catherine Fearon dhe Jonathan Rittell. Meanwhile, there were raids on the offices of Heike Wendorf and Mike Rawlinson. Në ndërkohë, ishin bërë bastisje në zyrat e Heike Wendorf dhe Michael Rawlinson. They removed the original interceptions from Mike Rawlinson's safe. Ata kishin hapur sefin dhe kishin larguar përgjimet origjinale në zyrën e Michael Rawlinson. I later discovered that months before I was suspended, or even before the interviews, that Alexis Hupin was involved with the mission to try and stop the Heike Wendorf investigation. Dhe domethënë
qysh para hetimeve, para suspendimit tim, para të gjitha që kishin ndodhur, Alexis Hupin ishte munduar që të parandaloj hetimet dhe të parandaloj Heikki Wendorf që të zhvilloj hetimet. I gave evidence before the European Parliament. Unë kam japur dëshmi edhe para Parlamentit Evropian. And Mogherini was begging of them Zonja Mogherini I kishte lutur ata to give them a chance, to give her a chance. She was new, and let her appoint an independent investigator. I kishte lutur ata që t'ja jep një shans asoj, pasi ajo ishte e re në pozitën e saj dhe ajo do të nisë hetimet, do të gjej mënyrën për të nisur hetimet. Which was the biggest mistake they ever made, because they then appointed Professor Jacks. Dhe ky ishte gabimi më I madh të cilin ata e bën, sepse pastaj e caktuan profesorin Jean-Paul Jacques, who basically his real mandate was to look at the practices and procedures within EULEX for whistleblowing. I cili ku mandati I tij ishte që të shikoj praktikat dhe ligjet që ishin për sinjalizuesit brenda në EULEX. Wasn't investigating Francesco Floret, but Floret thinks that it was some kind of exoneration of him. Ai nuk I zhvilloi hetimet ndaj gjyqtarit Francesco Florit, por Francesco Florit mendoi se çështja e tij u krye me ato hetime. And they thought people were so stupid that they would believe that 3 separate senior managers all simply left the mission and didn't realize what happened to my report. Not a note, not a trace of decision, no protocolling of my document. They all seem to make the same mistake around the same time. I mean... Ai mendonte se njerëzit janë budallen dhe nuk e kuptojnë se 3 persona me, persona me përgjegjësi të larta brenda EULEX-it u larguan thjesht duke mos dhënë përgjegjësi për raportin e protokolluar, për dëshmitë e raportuara. This man expected people to believe that French intelligence Ky person mendonte se njerëzit do të besojnë se inteligjenca franceze that the suspects knew they were investigating and were making all this up. Knew that was intercepting. Se personat e dyshuar, e dishin se ishin në përgjime dhe se po I trillonin këto gjëra, ata qëllimisht. That he forgot German intelligence a year later completely supported what I was saying. Por ai harroi se një vit më vonë inteligjenca gjermane e mbështeti tërë atë që unë e kisha thënë. And who did he speak to in French intelligence to get this very unintelligent information? Me kë kishte biseduar ai në inteligjencën franceze që t'i marrë këto informacione jo inteligjente. He didn't speak to the EU intelligence offices. He didn't speak to Mike Rawlinson. He didn't even get any legal advice. Ai nuk kishte biseduar me shefin e inteligjencës, Michael Rawlinson, nuk kishte marrë ndonjë këshill ligjore. As a professor, he got the law wrong in his report. Dhe si profesor, ai e kishte paraqitur ligjin gabimisht në raportin e tij. So I feel there has been no proper investigation into what happened to this day. And the reason besoj se nuk ka pasur hetime të mirëfillta. And the reason I'm here back in Kosovo, Dhe arsyeja pse unë jam kthyer në Kosovë. although I've had some vindication by the courts in Britain, by the... Sa kam pasur një lloj fitore nga Mbretëria e Bashkuar. In that the FCO settled my claim. Pasi që zyra për punë të jashtme ka bërë një marrëveshje për rastin tim. The real criminals are still at large.
kriminalet e vërtet janë akoma, të me thonë, në ikje. And those who, I believe, abuse their position within EULEX Dhe ata të cilët kishin keq përdorur pozitën e tyre në EULEX, and those who abuse their position in the External Action Service dhe ata të cilët kishin keq përdorur pozitën e tyre në Bruxelles, have never been called to account. nuk janë vënë para përgjegjësisë. I'm Ose nuk kanë një due, llogari. I'm due with Malcolm Simmons and maybe Mats Matson to give evidence before the British Parliament. Ndoshta, së shpejti, do t'i ftoj edhe Malcolm Simmons dhe Mats Matson para parlamentit të Mbretërisë së Bashkuar që të japin dëshminë e tyre. Agree Nëse ata pajtohen, to hear from us, which I hope they will, nëse parlamenti në Mbretërinë e Bashkuar do të pajtohen që të na dëgjojnë dhe besoj se do na dëgjojnë. I have had to spend the last 10 years fighting Që këtyre 10 viteve të fundit më është dashur që të luftoj, because I simply just couldn't go away and forget about it. sepse nuk kam mundur që të harroj dhe ta mbyll këtë çështje. And to be honest, I still can't. Dhe të jemi sinqert, akoma nuk mundem. Maybe I'm naive and I expect people to abide by their international obligations. Ndoshta jam naive dhe unë pres që njerëzit të veprojnë sipas obligimeve të tyre ndërkombëtare. I believe that these organizations who propose the rule of law should abide by the rule of law. Dhe besoj se këto organizata, domethënë duhet të përmbahen rendit të ligjit, ashtu siç janë përcaktuar sipas rendit të ligjit. And whilst I understand international organizations need immunity to function within other jurisdictions, that should not apply to labor relations at all. Dhe ndësaj përket imunitetit që kanë këta ndërkombëtar, lidhje me imunitetin për këto organizata ndërkombëtare, kjo nuk do të jetë po ashtu për marrëdhëniet e punës. Sa i përket marrëdhënieve. Lack of jurisdiction and immunity when it comes to cases like this should be abolished. They should be an independent court where staff, local or international, can go to for justice. Dhe kjo duhet të përjashtoj jurisdiksionin, domethënë se ku duhet ose ku kanë të drejtë të ngritën çështje. Okay. Ligjore. I understand time's running out, so Po kuptoj se koha po na ka lënë. Dhe Fatja po marrim këtë japë tani ti më marr fjalën. Qysh po thotë? Ndoshta shumë shkurtimisht më adresu. Okej, atëherë faleminderit shumë Maria. Përpara se me marr pyetje shumë shkurt për fjalën Fatimes, lidhje me përbërjen e saj me rastin e Marias. Okej, në rregull. Jam Fatime Buzolli, domethënë kam punuar në UN për 9 vite me radhë. Pastaj ju kam bashkuar EULEX-it 8 vite, ku edhe kam pasur rastin të punoj me zonjën Maria Bamje. Unë kam qenë caki një rasti në Mitrovic, por nuk do të flas për atë rast, këtu kam ardhur që ta mbështes Marin si prokurore dhe si shoqe, ku kemi kaluar një periudhë mjaft të vështirë dhe gjatë këtyre viteve. Pas, domethënë, të gjitha gjëra që ka ndodhur një pas raportimit të korrupsionit, domethënë aty filloi edhe çdo gjë. Mënyra se si është trajtuar Maria nga Jonathan Ratel ishte shumë e padrejtë. Mënyra se si jam trajtuar unë pas suspendimit të Marias ishte shumë e padrejtë, edhe si vendore, edhe si punëtore EULEX-it. Pas kësaj e kam ngritur edhe një çështje
në lidhur me largimin tim nga EULEX-i, edhe pse unë kam ditë se ditët e mia janë të numëruara në EULEX, unë kam dashur që të largohem, por me dignitet. Prap mu edhe në panelin tim kishim vendosur si duket EULEX-i e ka metodën e tyre për t'i larguar njerëzit. E kishim vendosur në panel një ndërkombëtare të cilën e kisha raportuar për keqpërdorim të pozitës zyrtare. Kam ngritur çështjen, do të thënë sipas të gjitha procedurave, por nuk kam arritur drejtësi. Si vendore, do të thënë Maria e ka pasur rastin dhe ka arritur fitoren, sepse ka pasur mbështetjen e shtetit të saj, më në fund, do të thënë ata e kam pranuar, por unë si vendore nuk kam arritur sepse kemi mangësi ligjore, e cila është e përfshirë edhe në Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Dëshiroj që kjo të rregullohet, nuk e di se si me ligj, por dëshiroj që edhe ne të kemi të drejta tona që të më të shkilen. Unë kam vazhduar të mbështes Marin gjatë gjithë kohës. Ka pasur raste kur Maria nuk ka qenë mirë me shëndet. Faleminderit shumë Fatime. Po e hapim mundësinë për pyetje, po fillojmë për juve. Atëherë do bëj disa pyetje që mos marr shumë kohë, pastaj zona Maria dhe Fatima na përgjigjen, po do të thotë se ndërlim pak në rastin e Fatimës. Kërkoj të shajtim nga zonja Banje për kohën sa ka punu në EULEX, sa raste I ka vërit që janë manipulu dhe nëse më të më tregu se vetëm ato. First of all, I want to ask you, during your time, while you were working in EULEX, I want to know if you can tell us how many cases have been manipulated and which are those cases? I have had rumors and I've had prosecutors who felt that they were being manipulated. I know one German prosecutor. Unë kam pasur domethënë kolegë dhe kam biseduar me ta, ka qenë një prokuror gjerman, I cili ka ndjerë se rastet e tij po manipulohen. He used to refuse to give me his monthly report to go up to Brussels. I cili who refused or used to give you. I cili më jepte raportet e tia të rasteve, të cilat raporte lista e atyre raporteve shkonin në Bruxelles. Because he believed that senior management were manipulating cases. Sepse mendonte se menaxhmenti I lartë po I manipulonte rastet e tia. Malcolm Simmons, when he came out, being a judge, has better evidence of a case being manipulated than I have. Being a prosecutor, we just went and did our jobs. They didn't come and say, don't prosecute this, prosecute that. I never had that. But what I had... Në disa raste, domethënë, Jonathan Ratel kishte dëshmi më të mira. Malcolm Simmons. Si gjyqtar. Si gjyqtar kishte, domethënë, dëshmi më të mira se sa unë që isha prokurore dhe që I hetoja rastet. But what I did have was Brussels are not happy with this decision. Can you justify it? Brussels doesn't like surprises. Në ato ishte se Bruxelli nuk është I kënaqur. Dhe me thonë, të mos se befasojmë kështu Bruxellin, se ata nuk janë të kënaqur. For example, when a witness spoke in the trial of the Clinton bombing and said he'd paid a bribe, I was criticized for allowing him to say that. Well, it's not I can't control what the witness says or doesn't say. Kur me një rast, me thënë dëshmitari, kishte dëshmuar se ai kishte jep rushfet gjyqtarit Florit për rastin, dhe une merja dëshminë e këtij dëshmitari, une kritikohesha.
there was many cases that, and Catherine Fearon Kishte was shumë raste at the heart of this manipulation of cases because she was an Catherine ambitious Fearon- woman ishte në qendër të këtyre manipulimeve sepse ajo ishte një grua ambicioze and she knew her career progression lied with Brussels, and the more she pleased Brussels, the higher she would go. dhe e dinte se karriera e saj vare nga Brukselit dhe sa më shumë që të bëje mirë për Brukselin, më shumë do të merrte. And she thought she knew better than all the lawyers. Kjo da një pyetje, dhe pastaj me juve po vazhdojmë. Ka informata që ju keni kërkuar që të raportoni në Komisionin Parlamentare në Kosovë për të gjeturat tuaja gjatë punës në EULEX. Konkretisht keni dërguar kërkesën në Ministri e Drejtësisë, por desha të di nëse keni marrë përgjigje dhe cila është ajo përgjigje dhe pse akoma nuk është. I have an information that you have filed a claim and you were volunteering to testify in front of the Kosovo Parliament Yes, that's for your true. findings, and I don't know if you have received any response to that. I didn't get any response. Nuk kam marrë asnjë përgjigje. Faleminderit. Përshëndetje, i Politinira Telegrafit, dhe Fatima treguar rastin tuaj, dhe sigurisht morë udhëzimet të cilin dhe komplikisht për rastin tuaj. Apo na tregoni saktësisht se për cilin rast në mikrobis bëhet fjalë, dhe tjetra, a besoni që ka dhe të tjerë brenda EULEX-it punëtorë ndo që janë mjetë mbi si ju? Po, ka qenë një rast kështu, nuk dua t'i përzi tani, po ishte e kam raportuar një ndërkombëtare për keqpërdorje të tyre zyrtare, edhe e kam ngritur rastin prej vitit 2009, edhe nuk s'janë marrë hetime, do me thonë kam vazhduar pastaj me marin, por ka pas edhe raste tjera ku vendorët kanë paraqitur raste, kanë qenë një grupi doktorëve dhe infermierëve, të cilat janë munduar që të realizojnë të drejtat e tyre, ligjore që na përkasin, sikurse unë, por nuk kemi pas rregullore brenda, ka qenë vetëm një rregullore që e përfshin arbitrazhin dhe në mënyrë të arbitrazhit ne të realizojmë të drejtat tona. Por këto, por kjo, do me thonë, EULEX-i ka manipuluar edhe arbitrazhin e tyre. Do me thonë, nuk ka pasur asnjë rrugë zgjedhje për ne që të ankojmë. A mund të propozoj që për rastin e Fatimës, se cili po ashtu është jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe kompleks, ta vazhdojmë ndoshta një intervistë të ndarë, për shkak se e di që ka live që këtu e do të zgjatej shumë. Po. Kështu që po mirëmi vesh në pare që po është shumë i rëndësishëm dhe faleminderit shumë për interesimin. Dikush tjetër para se më jap fjalën sporta? Valdona për komisionet, kështu dosh me ditë prej qësaj periudhe 10 vjeçare që zonja Bani është përballë ndoshta me kërkesën për drejtësi për rastin e saj, si është tash pas 10 viteve gjithë këtë proces, edhe duke pas parasysh që e kam parasysh faktin që është largu prej EULEX-it edhe ka pas ndryshime në misionin e EULEX-it, por çu është misionin e EULEX-it aktualisht? I want to also know, during this 10 years of experience while you had your battle, and during the time when you left the EULEX. So I want to know, how do you see EULEX? Did they have any improvement, or No. how do you see EULEX now? I don't work in there anymore. I Nuk see punoj a aty. lot of improvements in Kosovo, Kam parë mjaft përparime në Kosovë, but I don't see improvements in justice or the rule of law. nuk shoh përparime ose progres në studimin e ligjit, rendit e ligjit, do me thonë në drejtësi. I still hear horror stories from people whose cases, who they feel are not being dealt with properly. Akoma dëgjoj historie të shumta, do me thonë në lidhje me rastet e njerëzve të cilat nuk po trajtohen siç duhet në drejtësi. I feel that it is right that the executive powers of EULEX have now gone, because a justice system Është si të drejtë, do me thonë që tash pjesa ekzekutive e EULEX-it nuk ekziston më. has to come from the heart of the people, and the people have to fight Drejtësia to duhet të make it vi right. nga zemra e popullit, dhe popullit duhet të luftojë, do me thonë, për drejtësi.
You can't have internationals with different cultural backgrounds Nuk mund të kemi dhe me të ndërkombëtarët me histori të ndryshme imposing kulturore. their ideas on a third nation. I believe and support all the capacity building efforts Unë besoj dhe I mbështes të gjitha ndërtimet, zhvillimet, conducted by member states të gjitha zhvillimet dhe më thonë që ofrohen ose mbështeten nga shtetet anëtare të I Evropës. don't know what EULEX is doing in terms of monitoring, mentoring and advising and how Nuk e di se çfarë bën EULEX-i në lidhje me monitorimin, këshillimin, mentorimin, what impact that has had on improvements, çfarë përmirësimi do të sjellë ajo. but for a justice system to function properly, Por për sistemin e drejtësisë që të funksionojë siç duhet, you can't have political interference, no matter nuk who mund it të is. keni ndërhyrje politike, And pavarësisht se kush është. Thank you. Sorry. Zënia Musari, unë e di që rasti I Fatimës nuk është I vetmi, dhe më thënë që është keq trajtu në një mision ndërkombëtar, por meqense më thënë në ligjet e mënyrën e trajtimit të rasteve në vendin tonë nuk ka mundësi me analizu si raste me fitu si zhurja vanje, a ka rrugë ndërkombëtare që rasti I zonës Kosovës të vazhdojë dhe që marrë një blok ndoshta në pozitiv. Që ka shumë si kjo. Jo, me pyetja është shumë interesant, përgjigjen kisha pas shef me ditë edhe unë jam me kufizuar për shkak se ekspertiza ime është në drejtën e medias. Dhe ndihma juridike që I kemi ofruar Marias është në kapacitetin e saj si sinjalizuese. Prej ditës së parë kemi besuar që është sinjalizuese dhe kjo është vërtetuar. E di që është problem sepse stafi lokal I EULEX-it, po dhe stafi lokal I misioneve të BE-s në shtete të ndryshme nuk mund t'i drejtohen gjykatave, por nuk kam informacione se si rregullohet kjo ligjërisht. Kështu që t'jap informacione të pasakta nëse të përgjigjem. Kërkoj ndjesë për këtë. Can I just add that I know there are many local staff who have complaints, legitimate complaints, who have not had any legal justice. E di, duhet të shtoj se edhe ka pasur edhe staf vendor të tjerë të cilat kanë parashtruar ankesa ligjore, por nuk kanë arritur ndonjë drejtësi. And if you guys as journalists make inquiries, I'm sure you'll find a lot of them who may be willing to speak now. Dhe ju gazetarët, nëse I bënin disa hetime, besoj se mund t'i gjeni ata dhe t'i ndryshoni. Po, no, pastaj. Mariam Hajdari për Jatëvës, një pyetje për zonin Bamje, a ekziston ende dosja me hetimet e posaçërisht me përgjime që keni parasokuar në Ministrinë e Shëndetësisë, edhe ka bazë edhe ka mundësi me u hetu tash pas ka shkuar me bazë hetimet edhe për me marrë një epilog përfundimtar. A ekziston edhe një herë? A ekziston dosja që me që tha që e kanë pasisë edhe kanë marrë përgjimet origjinale, ekziston ende? My question is there any file of the original intercept, that this is his question, which includes the Ministry of Health, which intercepts can be used as an epilogue of further investigation? Which could Oh, there is. I have copies. Not of the, I have copies of the translations of those intercepts. Unë kam kopjen atyre përgjimeve në gjuhën shqipe. Bazuar këtë kopja mund të qoftë Ministri të Kosovës, qoftë në ai organizatë tjetër, qoftë si EULEX-i me vazhdu hetimet për me marrë një epilog përfundimtar, edhe se kanë dalë tjetër based on those intercepts that you have, is there any possibility that Ministry of Justice or EULEX can continue investigation and bring a final epilogue of those investigations? I think it's important. Yes, they can. And I think it's Then important. Can I finish? Yeah. I think it's important because those intercepts have never been investigated. They investigated the claims of the defendants who were in prison, who said that they'd paid bribes, but they never investigated my intercepts.